Duke marrë për bazë numri ose rasti por ka qenë në qysh me 17 mars në komunën tonë. Pastaj ishte një infermier qysh me 20 mars në institucionin tonë. Duke u llogarit që kemi një numër për 16 persona që i rezultojnë Covid, nuk mund të themi që jemi të kënaqur, por kur e marrim për bazë numrin e shërurve, atë duhet të themi që jemi super të kënaqur deri në këtë moment. Rasti i parë është kanë ardhur një çift nga jashtë. Ata i ka menaxhu komplet klinika infektives. Rasti që u paraqit në spital ishte një si emergjencës, pastaj në hemodializ, pastaj në neurologji. Ne kemi një grup të ngritur në nivel të spitalit, ku janë 11 profesionistë. Edhe çdo rast që dilte në spital, ne u bënim takim dhe çdo herë merrnim masa të ndryshme për një si të ndryshme, se nuk ishte një si të njësoj ato. Emergjenca për shembull është një si ku merret shërbimi ose hospitalizohet ose shkon shtëpi. Reparti neurologjisë kishte pacient brenda, u duhet masa të tjera, hemodializa masa të tjera. Kemi arrit shumë mirë ta menaxhojmë sa i përket institucionit, burimin e infeksionit, fatmirësisht deri më tani gjithçka është normale. Këto raste të fundit, gjitha rastet e kontaktit i kemi testuar. Domethënë nuk kemi raste të reja për të bërë teste. Deri më tash ka shku, domethënë është e mirë. Pe ka gati 10 ditë se asnjë rast i ri nuk është në komunën tonë.